Fraksioni BDI-së ka reaguar lidhur me zgjedhjet e mbrëndshme brenda kësaj partije, ku si pas tyre, një qasje til për qarës se do të ketë epilok si në Kumanov. Në një komunikat për media, ata kanë shprehur shqetsimin e tyre për kërcenimet që i bëhen dhe për kategorizimin e tyre si shpifje nga anaj BDI-së. Nëse i si fraksion brenda BDI-s duam të shprehim indignatën tonë të thellë ndaj reagimit të zyrës për informim të BDI-s që këtë veprim të rënd, të ulët e të rrezikshëm e kategorizon si shpifje, duam ta rikujtojmë edhe një herë para se të jetë vonë Pikërisht me këtë qasje neglizhuese, shpërfilëse, përqarëse, dy ciklet e fundit të zgjedhjeve të brendshme partijake në degën e Kumanovës, kanë epilog me bilans, kasap hane me të vrarë, të plagosur dhe të burgosur. Esa i takon demokracis dhe procesit të zgjedeve të brendshme. Fraksioni thekson se Komisioni Kjendros Gjedor i BDIs nuk ka korum të merë as një vendim, sepse nga 7 antar 4 nuk marin pjesë. Ritheksojmë se parimi një antar një vot është jo statutar, pra shkel statutin e partis me dy këmpë. E për ironi të gjithë kësaj situate ku po trupen tohet gjdo dit për demokraci e vlera demokratike, në realitet po shojmë që veç më kryetarët e degave me dekret po caktohen a priori nga kryetari Ali Ameti. Pak dit më par, kryetari komunës së qajidit Visargani u pjesë e fraksionit e bëdëjis, dënonsoj në policisë është kërcenuar me jetë nga Muarem Hasani, kandidat për kryetar në degën e bëdëjis në Butel.